bicikletën për shasë, sa me hangër me pipën. Gazeta Infokos në vazhdimësi ka raportuar për gjendjen e rëndë në të cilën jetojnë komunitetet Rom, Mashkali dhe Gjiptias në fshatin Plemeten të Obiliqit dhe Lagjë 28 në fush Kosovë. Së fundmi kemi realizuar edhe një dokumentar ku kemi raportuar për kushtet e rënda dhe gjendjen jo të mirë ekonomike e sociale. Nevojat e tyre për ndihmë nga shteti dhe komunat ku ata jetojnë janë të mëdha, madje duke filluar edhe nga ato më elementaret, po deri më tani askush nuk i ka ndihmuar ata. Po për të diskutuar mundësisë ndihmesës së këtyre komuniteteve dhe daljes nga gjendja e mirueshme në të cilën ata jetojnë, kemi ardhur të pyesim në komunën e Obiliqit, ku edhe jeton një numër i madh i komuniteteve Rom, Mashkali e Gjiptias. Na ndiqni. Nën kryetari i komunës së Obiliqit i Bosh Mjekishi ka treguar se çfarë është duke u punuar aktualisht për përmirësimin e kushteve të komunitetit Rom, Mashkali e Gjiptias në fshatin Plemeten. Lagjë, kjo ku banojnë këto komuniteta. Në mënyrë të vazhdueshme jo vetëm tani, po edhe në të kaluarën, kemi marrë të gjitha hapat që të përmirësohet gjendja infrastrukturore dhe e jetesës së këtyre komuniteteve, të cilat në komunën e Obiliqit janë të tre komunitetet, dhe momentalisht veç kemi ardhur një paramos, një projekt për rregullimin e një rruge, cila është mbi kurorë të në Plemeten, në Lagjën të cilën është banuar me Romë, Gjiptianë dhe Mashkali. Derisa për të dalë në ndihmë banorëve të komuniteteve në Plemeten, komuna e Obiliqit ka dy projekte konkrete. Janë dy projekte, të cilat do të realizohen këtë vit. Njëra është rregullimi i hapësirave për rraf banesave kolektive, që janë në Plemeten, dhe pjesa tjetër është mbi hekuru kafshi banesave kolektive, ku do të rregullohet infrastruktura, duke përfshirë ujësillësin, kanalizimin dhe rrugën. Por çfarë do të bën nga komuna sa i përket aspektit të arsimimit të fëmijëve të komunitetit të Rom, Mashkali e Gjiptias, të cilët ende po vazhdojnë të kërkojnë lëmosh rrugëve? Po këto, të gjitha këto aktivitetet të cilat kanë të bëjnë me edukim dhe arsimim të tyre, zhvillohen në kodet të drejtorisë së arsimit dhe janë të përfshirë në procesin e mësimzënjes në shkollën e Plemeten, po në shkollat e tjera. Nën kryetari i komunës së Obiliqit gjithashtu ka treguar edhe për planin e punësimit të të rriturve nga këto komunitete. Zakonisht, kjo çështja e punësimit është çështja e cila nuk e prek vetëm këtë komunitet, po në përfat të keq edhe komunitete të tjera. Kështu që në mënyrë të vazhdueshme ne bëjmë përpjekje që të krijojmë mundësi për punësim, sepse komuna nuk është institucion i cili mund të krijojë vendet punës, por në indirekt me zhvillimin e kompanive të ndryshme, dhënjes leje për operim të kompanive, atë në kuadër të kësaj në mënyrë indirekte vetëm mund të ndikohet në punësimin jo vetëm të këtyre komunitetet, por edhe komunitetet shumicë dhe komunitetet e tjera. Sipas Mjekishit, një numër i madh i të rriturve të kësaj lagje vazhdojnë të jenë të papunë. Shumica ndërmuese tyre janë të papunë, por edhe pjesa më e madhe e tyre janë përfitues të skemave sociale, sepse kemi mbi 200 familje të komuniteteve të cilat janë të përfshirë në skema sociale. Por pavarësisht kësaj, nën kryetari Mjekishi tregon se këtyre komuniteteve u është krijuar mundësi punësimi në komunën e Obiliqit. Në komunë këtu kemi persona të cilët janë nga ky komunitet dhe që janë të angazhuar në kuadrat e zyrës për komunitetin. Po ashtu edhe në procesin më se morën të përfshirë, por numrin e sakt, po me parisht nuk e di. A i premton se në këtë mandat do të nisin e përfundojnë këto projekte që përmisojnë kushtet dhe jetesën e komuniteteve. Natyrisht që ne në kuadër të aktiviteteve tona dhe në kuadër të këtij mandati tani që e kemi, do të marrim të gjitha veprimet në përmirësimin e jetës së tyre, duke investuar në infrastrukturën e tyre dhe në gjithçka që lidhet me obligimet tona që i kemë si qeveri komunale, në mënyrë që ata të kemë kushtet më të mira për jetesë.